Përshëndetje gjithëve. Sot do të fillojmë një grup ushtrimesh që i përkasin çdo leksioni. Pra, leksioni i parë do të ketë seminarin e parë me një numër të caktuar ushtrimesh. Leksioni i dytë, seminarin e dytë me një numër të caktuar po ashtu ushtrimesh e kështu me radhë deri në fund. Pra, sot jemi në ushtrimin e parë, dhe është një ushtrim i thjesht, i cili në pamje është i thjesht, por për një student i cili sa për ka filluar të lexojë për gjuhën C, sigurisht mund të gabojë. Ushtrimi ka disa alternativa, programi ka disa alternativa, pra na kërkohet se çfarë do të nxjerrë ky program. Sigurisht është e thjesht, sepse ne mund ta marrim, dhe ta çojmë në ambientin tonë punës dhe ta shikojmë se çfarë rezultati do të nxjerrë nga këto. Megjithatë, sigurisht ju pjesa më e madhe do të thoni që rezultati i tij do të jetë 35. Por në fakt nuk është 35, është një numër tjetër, sepse tu kemi një format specifikus O, i cili do të jetë është i ndryshëm nga një format specifikus i zakonshëm që ne kemi parë, i cili është format specifikus D, për të printuar numrat që janë të tipit int. Pra, tu çfarë kemi? Kemi një variabël, e cila ka vlerën 35, pra një numër 35, e cila i ka shkuar variablit A, i cili është të tipit int. Pra, një konstante, dhjetore, integer, e tipit int. Më pas, çfarë kemi? Kemi funksionin printf, i cili është një funksion i cili neve na jepet nga compiler, dhe pikërisht që çfarë bën ky funksion, ky printon variablin, në këtë rast variablin a, si çdo funksion, sepse ne kemi parë tek leksioni i funksioneve, ai ka argumente sigurisht, dhe ne thamë tek leksioni ku folim për funksionet që argumentet ndahen nga një presje. Atëherë këtu sa argumente ka funksioni printf, i cili thamë njëherë është një funksion që kryen një detyrë specifike, pra një funksion jo i krijuar nga ne, por i dhënë nga compiler. Dhe detyra e tij është të printojë variablin a, të printojë në këtë rast variablin a. Kemi dy argumente, argumenti i parë i funksionit printf është thonjza a e barabart me format specifikus o, thonjza, dhe argumenti i dytë është a-ja. Ne kemi thënë që në momentin që si argumente të funksionit kemi edhe një format specifikus, atëherë variabli i parë që vjen pas formatit specifikus do të shkojë tek formati i parë specifikus, pra që do të thotë a-ja do të shkojë tek do të vendoset tek formati specifikus o. Megjithatë, përpara se të dhe më pas sigurisht do të printohet vlera e as. Pjesa më e madhe thonë që a-ja do të dalë 35, megjithatë ne dim që 35 në këtë rast është një integer, një konstante, një numër dhjetor konstant integer, por ne sigurisht e dim që konstantet integer ndahen në tre kategori, në konstante integer dhjetore, që është baza 10, pikërisht që është edhe numri jo këtu, pra dhe formati specifikus që ose ne duham të afishojmë këtë numër, është format specifikus D, nuk i themi përqindje D, i themi format specifikus D. Kategoria dytë është kur një numër integer oktal, pra një konstante oktale me bazë 8, që do me thënë me bazë 8? Me bazë 8 do thotë që numrat, baza 8 përfshin numrat nga 0 në 7, dhe formati specifikus i saj do tjetë O. D'akord? Kemi dhe konstantet hexadecimale, integer, po këto janë gjithashtu me bazë, domethënë kanë bazën e tyre dhe është baza 16 me format specifikus X. Çfarë do të themi pra tek hexadecimal me bazë 16 futen numrat nga 0 në 15, ku sigurisht mbas numrit 9, 10 nuk do të shprehet më si 20, por do të shprehet me gërmën A, 11 me gërmën B, 12 C e më radh deri tek F-ja që është 15. Pra baza 10 përfshin numrat nga 0 në 9, baza 8 nga 0 në 7 dhe baza 16 nga 0 në 15, ku pas 9-ës fillojnë gërmat A, B, C, D, E, F.
Pse e them këtë? E them sepse në rast se rezultati, në rast se ne do të kemi një numër për shembull 89 me bazë 8, ky sigurisht që nuk është e saktë. Sepse 8-a dhe 9-a nuk përfshihen në bashkësinë nga 0 në 7 që i përket bazës 8. Kthehemi tek programi që sapo kemi dhe shikojmë që formati specifikues i cili do të printojë variablin A nuk është një format specifikues D, sepse numri që ne kemi këtu është një numër dhjetor konstant, 35 i tipit int. Dakor, pra është një format specifikues A që do të thotë numri 35 do të ekuivalentohet në vlerën e tij me bazë 8. Pra, nga baza 10, 35-a do të konvertohet në një numër ekuivalentin e tij me bazë 8. Dakor? Çka do të thotë që ky numër 35 nuk do të afishohet, pra 35 do të afishohet një numër tjetër. Ne konvertimet i kemi bërë në lëndën elemente informatikës, megjithatë unë për t'ju kujtuar kam marrë një ose dy slajde nga leksionet e kaluara dhe thjesht për të kujtuar pak se si konvertohet pra nga baza 10 në bazën 8. Pra, konvertimi i numri nga i numri nga baza 10 në një bazë tjetër, sepse ne, si e thamë, kemi thënë pra dhe në lëndën në elementë informatikës, që në momentin që kemi dy metoda pra për të konvertu bazët, në momentin që konvertojmë nga një bazë x në një bazë 10, ne shumëzojmë. Në momentin që konvertojmë nga një bazë 10 në një bazë x, atëherë ne pjestojmë. Pra, po të shikojmë këtu, pra hapat në metodën e pjestimit, pra sepse baza jonë e cila numri 35 është baza 10, një numër dhjetor konstant dhe duam ta kthejmë në një numër me bazë 8 oktal, dakor? Atëherë kalojmë nga baza 10 në një bazë x, që në këtë rast është baza 8 dhe kemi metodën e pjestimit. Metoda e pjestimit ndahet në tre hapa. Hapi i parë është pjestimi me bazën. Pra, i numrit që ne kemi, që do të jetë numri në këtë rast do të jetë 35, që i cili është me bazë 10 sigurisht sepse kalimi po bëhet nga baza 10 në një bazë x, prandaj po përdorim metodën e pjestimit. Pra, në këtë moment pjestojmë 35 me bazën e numrit që ne duam të gjejmë, që në këtë rast do të jetë baza 8. Pra, 35 pjestim për 8 do dali 4 mbetja 3. Më pas vazhdojmë pjestimin derisa numri që do dali tek pjestimi do të jetë më i vogël se baza. Pra ne këtu mund ta ndalojmë metodën e parë dhe metoda e dytë mund të vazhdojmë dhe një hap më tej nëse rast se pjestimi do të bëhet 0. Pra në momentin që pjestimi bëhet 0, atëherë ne i mbledhim shifrat që kanë dalë tek mbetja nga poshtë lart. Dakor? Dhe këtu kemi disa detyra shtëpie për ta zhvilluar pra nga baza 10 në bazë 8. Pra në këtë rast kemi 35 me bazë 10 do ta kalojmë në bazë 8. E themi edhe një herë që baza 8 përfshin shifrat nga 0 në 7. Pra edhe një herë them që ose do të ketë një numër qoftë kur të jeni në provime apo në zgjidhje të ushtrimeve të tilla, që ose do të dali numri për shembull 87 me bazë 8, ky numër nuk është i saktë, sepse 8-a nuk përfshihet në bazën 8, ëh? Pra nga 0 në 7, ëh? Nuk përfshihet, dakor? Pra, kemi dy mënyra. Atëherë kemi mënyrën e parë, e cila do të jetë ajo që ne tham, pra në momentin që pjestimi do të jetë do dali një numër më i vogël se baza ku ne duam të shkojmë. Atëherë e ndërpresim këtu dhe e marrim me shigjet, pra marrim edhe pjestimin, edhe numrin që ka ngelur. Pra në këtë rast do të jetë 43 dhe përgjigjja këtu do dali 43. Kemi edhe rastin e tjetër kur ne vazhdojmë një hap më tej. Pra pjestojmë edhe 4 që doli tek pjestimi me bazën ku ne duam të shkojmë. Dhe do dali 0, mbetja 4 dhe marrim nga poshtë lart. Po pra do dali 43. Po ta shikojmë me kujdes se ne dimë që kur barazohen dy numra me baza të ndryshme, ne kemi edhe sipas leksionit të lëndës element informatikës, ne mund shikojmë edhe bazat edhe vetë numrat. Për shembull, në rast se ne duam të kalojmë nga një bazë më e madhe tek një bazë më e vogël, atëherë çfarë do ndodhi? Pra nëse ne duam nga një bazë më e madhe, që në këtë rast x-i është më i madh se y-ja, nëse x-i është më i madh se y-ja, por pra 35-a do të jetë më e vogël
se 43-ja, sepse a-ja është 35 këtu, do të jetë më vogël se 43. Pra shikojmë që po prap një kontroll i përgjigjes tonë për të parë nëse rezultati është i saktë apo jo. Ktu sigurisht këto janë numra të thjeshtë, por mund numri mund të jetë pak më i madh, pra mund të bëhet një kontroll i tillë. Shkojmë tek ambienti jonë i punës. Pra ja ku e kemi shëmbullin, kemi shkruajtura, pra kemi një variabelë që thamë dhe formatin specifikus O. Formatin specifikus O dhe variabelin A. Atë e kompilojmë, e ekzekutojmë, do të shikojmë që përgjigja do të na dali 43, pikërisht ajo që ne thamë. Pra çfarë është bërë, është konvertuar nga baza 10 në ekuivalentin e saj me bazë 8. Pra 35 me bazë 10 do të konvertohet në ekuivalentin e saj në bastet, i cili është numër oktal, integer konstante, 43. Është 43 pse? Sepse format specifikus O. Në rastin e do të kishim, në rastin e do të ta bëni format specifikus D, atëherë si mendoni se do dal? Do dal pikërisht numri që është vetë i 35. Pra vetë do dalë numri 35. Pra numri që është atje, sepse ne nuk kemi konvertim, formati specifikus D është për numrat dhjetor integer, në këtë rast numri 35 është i tillë, i tipit int, pra nuk do të kemi çfarë nuk do të kemi një rezultat ndryshe. Kaq. Mirupafshim.